Ekspertët e nivelit të lartë të reformës në drejtësi kërkojnë që gjykata e Tiranës të anullojë një urdhër që sipas tyre do ta fusë institucionin në kolaps. Ndarja e gjyqtarëve për juristin Artan Hoxha është eliminimi i shortit. Ai thot për Top Channel se ky është një moment i rrezikshëm deri në mundësi korrupsioni. Me juristin Artan Hoxha bisedoi Anila Hoxha, e ndjekim. Ekspertët e nivelit të lartë i bëjnë apel kreut të gjykatës së Tiranës Enkeledi Hajro të rishikojë urdhrin që i ndan gjyqtarët në dy kategori, ata të themelit dhe të seancës paraprake, sepse jo vetëm rrezikohet që shqyrtimi i dosjeve të hyjë në kolaps, por shkelet edhe legjislacioni. Sipas profesorit Artan Hoxha, shmangja e shortit dhe caktimi 12 gjyqtarëve paraprak, sipas një grafiku të paracaktuar, është vetëm njëra nga abuzimet. Pa short elektronik, ky gjyqtar është i paligjshëm. E para, e dyta, ndarja e gjyqtarëve të dhomës penale në dy kategori, në gjyqtar themeli dhe gjyqtar të seancës paraprake nuk është koncepti i kodit procedurës penale. Janë të gjithë gjyqtarë që gjykojnë themel, janë edhe gjyqtarë që mund gjykojnë si gjyqtar seancës paraprake. Ta ndash gjykatën në dy pjesë e bllokon gjykatën. E para një përcakton një grup gjyqtarësh që do merren vetëm me seancën paraprake dhe hetimin paraprak, dhe një grup gjyqtarësh që do gjykojnë vetëm themeli. Plotësisht e gabuar dhe e çon gjykatën kolaps. Por çfarë hije të tjera mund të hidhen mbi këtë urdhër? Ky është një moment shumë i rrezikshëm për të vënë në dyshim procesin deri në mundësi për korrupsion dhe për veprime të cilat nuk përputhen me ligjin. Sepse një prokuror mund të kërkojë të kalojë çështja për gjykim apo të pushojë çështja tek gjyqtari që ai tashmë e di. Sipas urdhrit të kryegjyqtares Hajro, ngelen vetëm 12 gjyqtar penal, që do të shqyrtojnë në themel 800 dosjet e depozituara, ndërkohë që nga ana tjetër, ndryshimet në kodin e procedurës penale për figurën e gjyqtarit paraprak ndodhen në gjykatën kushtetuese, sipas një kërkese të Unionit të Prokurorëve, që pretendojnë cënim të atributeve. Nesër mblidhen në Durrës në një takim jo formal kryeministrat e vendeve të Ballkanit, Rama, Mustafa, Brnabić, Zaev, Marković dhe përfaqësuesi i Bosnjës do të jenë bashkë me komisionerin Johannes Hahn. Takimi do të zhvillohet për të diskutuar ecurinë e zbatimit të planit për zonën ekonomike rajonale. Vetëm 3 javë pas takimit të Podgoricës dhe 6 javë pas atij të Triestes, kryeministrat e Ballkanit Perëndimor do takohen sërish. Këtë herë në një takim jo formal që do të zhvillohet ditën e shtunë në kompleksin e vileve qeveritare në Durrës. Në takim ku do të jenë kryeministri i Kosovës në detyrë Sa Mustafa, ajo e Serbisë Ana Brnabić, kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev, ai i Malit të Zi Dushko Marković, si dhe kryetari i Këshillit të Ministrave të Bosnjë e Hercegovinës Denis Zvicvić. Do të jenë të pranishëm dhe komisioneri Johannes Hahn dhe Cyril Müller, zëvendës presidenti i Bankës Botërore për Europën dhe Azinë Qendrore. Takimi është parashikuar të nisë rreth orës 9 për të vijuar më pas me një konferencë për bashkët përshtyp rreth mesditës, ku do të dalin kryeministri Edi Rama dhe komisioneri Johannes Hahn. Në njoftimin e mbërritur nga zyra e shtypit e kryeministrisë, thuhet se temat kryesore që do të diskutohen do të jenë tregtia, shërbimet, investimet dhe ekonomia digjitale. Pritet që kryeministrat e Ballkanit Perëndimor të diskutojnë më tej dhe të garantojnë angazhimin maksimal në nivel të lartë në drejtim të zbatimit të planit shumëvjeçar të veprimit për zonën ekonomike rajonale për të cilin u ra dakord në samitin e Triestes. Gjithashtu rezultatet deri tanishme të procesit të Berlinit dhe perspektiva e ardhshme të bashkëpunimit rajonal të Ballkanit Perëndimor do të jenë një nga temat e diskutimit, thuhet në njoftimin e shpërndarë nga zyra e shtypit e kryeministrisë. Ndërkohë, raporteri për Maqedoninë Ivo Vajgel i bën thirrje vendeve të Ballkanit për unitet. Ai thotë se tensionet politike e pengojnë integrimin e shteteve ballkanike në Bashkimin Evropian. Tensionet politike në Ballkan mund të provojnë teje të dëmshme për rajonin dhe perspektivën e tij të zgjerimit. Shqetësimin e ngre raportuesi i Maqedonisë në Parlamentin Evropian Ivo Vajgel, pak ditë nga incidenti që tronditi marrëdhëniet Beograd-Shkup. Vajgel i bën thirrje rajonit për unitet dhe për ta paraqitur veten si partner të besueshëm të BE-s. Në këtë moment u shpreh ai, në shumë vende anëtare mund të shohim fare qartë rritjen e hezitimit kur vjen fjala tek procesi i zgjerimit të bllokut dhe konsolidimit të unionit të lëkundur ndjeshëm nga Brexiti, kriza financiare e ngërçi i refugjatëve. Gjëja më pak produktive që mund të bëjnë shtetet kandidate është të përshkallëzojnë tensionet mes tyre e t'i kthehen intolerancës tradicionale të mbështetur në baza historike apo pseudo-historike, ishte komenti i tij, referuar tërheqjes së të gjithë stafit të ambasadës serbe në Shkup.
Nëse rajoni dëshiron ta mbajë të gjallë dhe të mirë mbështetur perspektivën e zgjerimit, duhet ta paraqisë veten si homogjen, tërheqës si treg, por edhe si partner bindës për stabilitetin dhe sigurinë europiane, është Këshilla e Vajgël. Tensionet, keqkuptimet dhe rindezja e debateve të vjetra ndëretnike janë të rrezikshme e të dëmshme për të gjitha vendet që përfshihen në to. Do të jetë e dobishme që liderët e Ballkanit të jenë sa më të ndërgjegjshëm për këtë fakt, përfundon ai. OSHE ka shtyrë deri në 31 dhjetor afatin e lidhjes së kontratave për shlyerjen e borxheve që familjarët dhe bizneset i kanë kompanisë. Familjarët përfitojnë 70% reduktim të kamatvonesave, ndërsa bizneset 50%. Për familjarët që duan të paguajnë me këste, pagesat janë nga 1.200 deri në 2.800 lekë në muaj. Operatori i shpërndarjes së energjisë ka shtyrë afatin për të gjithë abonentët debitor që duan të përfitojnë nga skema lehtësuese për të shlyer faturat e prapambetura të vitit të kaluar. Afati i mëparshëm skadoi në fund të muajit qershor, por Këshilli Mbikëqyrës i OSHE ka vendosur riaktivizimin e skemës lehtësuese deri më 31 dhjetor të këtij viti. Sipas skemës, konsumatorët familjarë që shprehin vullnetin të kryejnë pagesën e menjëhershme të detyrimit mund të lidhin akt marrëveshje duke përfituar reduktimin e kamatës në masën 70%. Për familjarët që duan të paguajnë gradualisht borxhin e tyre, akt marrëveshja parashikon shlyerjen me këste fikse mujore në vlerë 1.200 lekë në muaj kur janë në ndihmë ekonomike dhe 2.800 lekë në muaj për familjet e tjera. Vendimi parashikon lehtësi edhe për biznesin. Kompanive që pranojnë të shlyejnë menjëherë të gjithë detyrimin u falet gjysma e kamatvonesës, ndërsa ato të cilat nuk mund ta shlyejnë dot borxhin njëherësh do të paguajnë me këste në varësi të shumës së detyrimit që kanë ndaj OSHE. Skema lehtësuese vlen vetëm për faturat e vitit të kaluar, por për të përfituar të gjithë abonentët duhet të shlyejnë më parë faturat e këtij viti. Lehtësimi i kamatvonesave dhe shlyerja me këste e faturave të prapambetura u prezantuar për herë të parë në dhjetor të vitit 2014, kur qeveria nisi fushatën për të disiplinuar tregun e energjisë. Sipas OSHE, deri më tani janë lidhur mbi 390.000 aktmarrëveshje me abonentë familjarë dhe bizneset. Po ndërkaq që edhe administrata tatimore njoftoi lehtësi për biznesin që ka borxhe dhe mundësi që ata të shlyejnë në mënyrë periodike detyrimet e tyre. Bizneset që kanë borxhe ndaj tatimeve mund të shlyejnë ato me këste nëse pranojnë të paguajnë menjëherë 20% të detyrimit. Administrata tatimore njoftoi se ndërmarrjet, të cilat janë në vështirësi të përkohshme financiare, nuk do të bllokohen, por mund ta paguajnë gradualisht detyrimin nëse pranojnë të lidhin marrëveshje. Sipas tatimeve, përmes kësaj skeme, bizneseve debitore do të jepet mundësia ta paguajnë borxhin me këste për një periudhë që zgjat nga momenti i lidhjes së marrëveshjes deri në fund të vitit pasardhës. Kështu nëse marrëveshja lidhet tani, bizneset do të kenë kohë deri në fund të vitit të ardhshëm për të paguar borxhin. Sipas kësaj skeme, tatim paguesi duhet të paguajnë detyrimin dhe kamatvonesat që kanë ndaj shtetit, ndërkohë që përfitojnë falin e gjobës. Pjesë e kësaj skeme janë të gjitha detyrimet që bizneset kanë për tatimin mbi vlerën e shtuar, kontributet e sigurimeve, si dhe tatimet e mbajtura në burim. Për të përfituar pagesën me këste, biznesi duhet të dorëzojë një kërkesë me shkrim në degën tatimore ku ushtron aktivitetin. Më pas janë tatimet që njoftojnë atë, nëse e kanë pranuar apo jo kërkesën. Në rastet kur kërkesa pranohet, biznesi ftohet për të nënshkruar marrëveshjen. Është ankoruar në portin e Durrësit mesditën e së premtes një nga jahtet më luksoze, Kingdom 5KR, i cili është në pronësi të princit Awelawed bin Talad Al Saud, biznesmen, filantropist saudit dhe antar i familjes mbretërore saudite. Mësohet se princi ka qenë në bordin e jahtit dhe do të qëndrojë disa ditë në Shqipëri, ku thuhet se do të ketë edhe takime të rëndësishme. Princi, sipas revistës Forbes, ka një pasuri prej 17.7 miliard dollarësh dhe renditet i 45 në listën e personave më të pasur në botë. Kosto e ullët e jetesës dhe afërsia me vendin e tyre ka bërë që shumë pensionistë italian të zgjedhin Shqipërinë për të jetuar, por ata kërkojnë lehtësi sepse shteti shqiptar nuk u jep lejen e qëndrimit nëse nuk blenë shtëpi. Ndërsa jetojnë me qira, apo zyra e tatimeve nuk u jep një vërtetim që pensioni i tyre të mos taksohet në Itali. Carmine Lampietro, ish pilot motociklizmi në Itali, tashmë në pension, ka zgjedhur të jetojë në qytetin e Durrësit dhe kërkojnë që Shqipëria të zbatojë politika nxitse për pensionistët italian, ashtu si edhe Portugalia, Spanja apo Tunizia. Ardhja për të jetuar në Shqipëri e pensionistëve nga shtetet e Bashkimit Evropian mund të jetë një mundësi e mirë për ekonominë e vendit për të rritur të hyrat në valutë, por në fakt gjërat nuk janë aq të lehta që kjo kategori të vinë në Shqipëri. Carmine Lampietro është një pensionist italian që jeton prej vitesh në vendin ton, rezident në Durrës.
Me të ardhurat që merr në vendin fqinj, ai mund të bëjë një jetë mjaft cilësore në Shqipëri, duke patur parasysh kostot. Carmine thotë se marrja e lejes së qëndrimit nga autoritetet shqiptare është e vështirë. I pensionati italiani che vogliono trasferirsi in Albania. Pensionistët italianë që duan të transferohen në Shqipëri kanë vështirësi që të marrin lejen e qëndrimit, sepse shteti shqiptar kërkon që të kenë të paktën një shtëpi në pronësi ose kontratë pune. Por kjo sipas meje është e padrejtë, sepse vetë pensioni dhe një shtëpi me qira duhet të ishin të mjaftueshme për të marrë një leje qëndrimi. Jo të gjithë pensionistët kanë mundësi për të blerë shtëpi. Pse mos ta kalojmë këtë pengesë? Perché non superiamo questo ostacolo? Dikur pilot motociklizmi dhe më pas mekanik në garat me motora, Carmine, duke qenë se jeton në vendin ton, kërkon që t'i nështrohet ligjeve tatimore shqiptare. Mes dy vendeve ka një marrëveshje për mos tatimin e dyfisht dhe mbi bazën e këtij ligji ai kërkon që autoritetet tona të fiskut t'i njohin pensionistëve të huaj shpenzimet e bëra. Në këtë mënyrë ato përfitojnë nga mos tatimi i pensionit në Itali. L'INPS in Italia per poter avere Instituti i pensioneve në Itali për të marrë mbrapsht taksat dhe për t'i paguar ato në vendin rezident, lëshon një formular që plotësohet me të dhënat tona personale dhe shkohet në zyrën e tatimeve shqiptare. Ato duhet ta vulosin dhe me këtë u bëhem subjekti fiskut shqiptar. Por këtë formular autoritetet shqiptare nuk e njohin. Ne kemi nevojë që shteti shqiptar ta njohë këtë formular sepse na lehtëson jetën. Perché ci semplifica la vita. Në Evropë, për jo vetëm mjaft shtete po krijojnë politika për të tërhequr pensionistët e vendeve të zhvilluara, duke i ofruar lehtësira fiskale në këmbim që ata të shpërngulen si rezident. Portugalia, Spanja, Bullgaria dhe Rumania, madje dhe Tunizia, janë duke zhvilluar programe të posaçme dhe ndoshta dhe Shqipëria duhet të ecë në këtë drejtim. Policia e Tiranës ka prangosur 2 shtetas të cilët lëviznin me armë zjarri me vete. Uniformat blu të komisariatit nr. 6 arrestuan Roland Tomin, 44 vjeç, dënuar më parë për heqje të palishme të lirisë dhe vrasje në bashkëpunim e mbetur në tentativë dhe Almir Ismailin, 41 vjeç. Arrestimi i tyre u bë në saj të operacionit të koduar revolverët gjatë kohës që po lëviznin me armë zjarri me vete në një mjet tip Audi të blinduar. Në cilësinë e provës materiale, policia sekuestroi 2 pistoleta që ata mbanin me vete, të cilat i kaluan rrethit gjyqësor të Tiranës për veprime të mëtejshme. 238 bim narkotike të dyshuara si kanabis sativa janë asgjësuar nga policia e Vlorës në fshatin Koprisht i Vogël të Selenicës, pranë vendit të quajtur Janaj. Policia kontrolloi zonën në saj të monitorimit të vazhdueshëm për parandalimin e kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike në mbar vendin. Në bazë të informacioneve në formë operative u ushtrua kontroll në promë publike ku u konstatuan të mbjella 128 bim si dhe 110 kubik me fidan, të cilat janë asgjësuar me djegje. Ndërkohë efektivët e policisë po punojnë për identifikimin e personave të lidhur me sasinë e kanabisit. Me mbi 1 milion ndjekës në Facebook, topvischannel.tv, faqja që ju informon për gjithçka. Aty ku ndajmë lajmet më të fundit, show-ut më spektakolar, ku argëtohemi dhe informohemi. Gjithçka ndodh në Shqipëri e në botë, vetëm një klikim larg. topvischannel.tv. Bashkia e Tiranës ka nisur punën për rikonstruksionin e bibliotekave të lagjeve. Një prej tyre është biblioteka Musine Kokalari. Pavarësisht investimeve të shumta të Bashkisë së Tiranës gjatë kësaj periudhe, për kryebashkiakun Erion Veliaj, investime për rikonstruksionin e bibliotekave të lagjeve është një nga më të dobishmit. Janë dobishme rrugët, janë dobishme kanalizimet, është dobishme ujësjellësi, janë dobishme këndet e lodrave, por unë besoj që investimi më i rëndësishëm është investimi në kulturë. Dhe investimi që ne nisim sot me bibliotekën Musine Kokalari, duke kthyer në një hapësirë totalisht moderne, jo vetëm me titujt e librave që ka, me të gjitha kushtet, nga kondicionimi tek ndriçimi, për ta kthyer përtej bibliotekës në një qendër komunitare, është besoj investimi më inteligjent i Bashkisë së Tiranës. Velia nënvizoi se brenda aktiviti veç bibliotekës Musine Kokalari do të rikonstruktohet dhe ajo e lagjes 9, ndërsa deri në fund të mandatit të gjitha bibliotekat e lagjeve. Siç këndet e lodrave janë kthyer në pika graviteti për fëmijët dhe familjarët, ashtu edhe këto bibliotekat janë në pika graviteti komunitare për të rinj apo dhe për gjyshrit tanë që kalojnë kohë në institucione të tilla. Deri në fund të mandatit ne do të kemi kompletuar të gjitha bibliotekat e Tiranës me infrastrukturë moderne për të siguruar që brenda çdo lagje, pavarësisht rrëmujës urbanistike të viteve të fundit, ekziston një oazë paqe, kulture dhe qytetarie në Tiranë.
Kryebashkiaku Veliaj theksoi se krahas rikonstruksionit të godinave të bibliotekave do të punohet paralelisht dhe për pasurimin e tyre me sa më shumë tituj librash. Për këtë ai ftoi qytetarët dhe biznesmenët që të kontribuojnë. Mungesa e reshjeve ka ulur së tepërmi nivelin e liçenit të Fierzës, aq sa kanë dalë në sipërfaqe rrënojat e fshatrave që dikur ndodheshin në vendin ku u krijua liçeni. Ish-banorët e fshatit Brut, që dikur kishte 40 familje, janë rikthyer për të parë vendin ku janë rritur. Niveli i liçenit të Fierzës vazhdon të pësojë rënje për shkak të mungesës së gjatë të reshjeve, ndërsa vetëm pak ditë më parë kanë dalë edhe rrënojat e ish-fshatit Brut. Ndonse kanë vite që jetojnë në Kanada, dy ish-banorë të këtij fshati, Hamza Koçi dhe bashkëshortja e tij, të gjendur për pushime në Kukës, kanë ardhur për të parë nga afër rrënojat e fshatit. Ai tregon se fshati përpara ndërtimit të hidrocentralit të Fierzës kishte mbi 40 familje, të cilët në vitet 60 kishin pranë brigjeve të dy lumejve të Trinit mjaft toka bujësore me prodhim të lartë. Banorët e fshatit Brut u shpërngulën tërësisht në vitin 1977 dhe ishin të fundit që braktisën tokat e të parëve, duke u larguar në drejtim të qytetit të Krumës. Fshati Brut ndodhej në bregun ku bashkohen dy drinat, vetëm 3 kilometra larg qytetit të vjetër të Kukësit në anën veriore. Ai u përmbyt si rrjedhoi e ndërtimit të hidrocentralit të Fierzës në vitin 1978. Ditët e fundit të pushimeve, presidenti francez Macron i shfrytëzoi për të zhvilluar një tur vizitash informale në vendet e Europës lindore. Bisedimet me homologët kanë qenë në drejtim të rregullave të rrepta për punëtorët e huaj. Emmanuel Macron është duke i përdorur ditët e fundit të verës për një tur vizitash në Europën lindore. Të mërkurën Macron foli në Salzburg, në Austri me kryeministrat e Çekisë dhe Slovakisë, e më pas e vazhdoi udhëtimin të njëjtë në Bullgari dhe Rumani. Në itinerarin e udhëtimeve të presidentit francez nuk bën pjesë Varshava dhe Budapesti. Boshtin e vizitave përbëjnë kërkesat e tij për rregullore më të rrepta mbi punëtorët e huaj, të cilat nuk i entuziazmojnë shumë europiano-lindorët, por shefi Elizez duket i vendosur ta çojë deri në fund nismën e vet. Jam i kënaqur me dëshirën e përbashkët për të punuar së bashku dhe jam i bindur, ashtu siç e kam shprehur edhe më parë, se do mund të arrijmë një marrëveshje deri në fund të vitit. Macron kërkon aleat për reformimin e direktivave europiane mbi lëvizjen e punonjësve brenda vendeve të Bashkimit Evropian. Përpjekjet e tij për rregulla më të forta i mbështet edhe kancelari austriak Christian Kern. Rumania gjithashtu kërkon ujdi lidhur me mënjanimin e atij që njihet si dumpingu i rrogave. Macron lufton që të mos ketë diferencim të pagesës për punëtorët e huaj, që nga sa thot, duhet të merren në punë me të njëjtat kushte si francezët. Me ndërhyrjen e tij deri në tetor do të duhet të përpunohet një rregullore e re, e cila do të kërkojë që për të njëjtën punë, brenda të njëjtit vend, për të gjithë punonjësit të paguhet e njëjta pagë. Një grua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e la menjëherë punën sapo mësoi se ishte fituese e llotarisë. Një biletë bler në një pikë karburanti i dhuroi asaj $758.7 milion. Gjëja e parë që bëri ishte një bisedë telefonike me shefin e saj, të cilin e lajmëroi se nuk do të shkonte më të punonte si infermiere. Kjo është gruaja më me fat në SBA. 53 vjeçarja Mavi Zvanzik është fituesja e jackpotit më të madh në historinë e Amerikës së Veriut, plot $785.7 milion. Biletën që do ta kthente në një milionere e kishte bler në një pikë karburanti në Chicopee të Massachusetts. Gruaja, e cila prej 32 vjetësh punonte në një qendër mjekësore, tha se me të mësuar lajmin e kishte lënë punën. Ëndrova me sy hapur dhe ëndra mu bë realitet. Doja të dilja në pension pas 12 vjetësh, por kjo u realizua më herët. Telefonova qendrën mjekësore ku kam punuar për 32 vjet dhe u thash se nuk do të shkoja më. Jackpoti më i madh i llotarisë amerikane Powerball ka qenë $1.6 miliard, por ai u nda mes 3 fituesve në janar të 2016-s. Numrat fitues 53 vjeçarja i kishte zgjedhur sipas ditëlindjeve të afërmve të saj. Gazetarët e pyetën nëse kishte në plan t'i dhuronte vetes diçka të bukur, si për shembull një makinë të re, por nëna e 2 fëmijëve u përgjigj se kishte bërë këtë më pak se një vit më parë dhe se tani do të shlyente kredin. Shanset për të fituar jackpotin janë 1 në 292 milion. Trashëgimtari miliarderi dinastisë Samsung është dënuar me 5 vite burg. Ai akuzohet për korrupsion, ndërkohë që prokuroria kërkoi 12 vite burg. Lee Jae-yong, trashëgimtari i familjes themeluese të gigantit koreano-jugor Samsung, është dënuar me 5 vjet heqëlirie për korrupsion. Rasti i tij ka mbërthyer opinionin publik në mesin e zemërimit në rritje ndaj kompanive më të mëdha të vendit, të njohura si Chaebols.
Ligj që i mohon të gjitha akuzat rrezikonte deri në 12 vjet burgim, kaq kishte kërkuar prokuroria, ndërsa gjykata vendosi të reduktojë në 5 vjet. Miliarderi nuk do të ndalë këtu betejën e vet gjyqësore. Si avokat, nuk i pranoj argumentat ligjore apo faktet e paraqitura. Do ta apelojmë vendimin menjëherë dhe jemi të bindur se do të arrijmë ta përmbysim. Akuzat ndaj 49 vjeçarit nisin nga mitëdhënia, mashtrimi dhe shkojnë deri tek fshehja e aseteve jashtëkufive. Li përfundoi në bankën e të akuzuarve pas përfshirjes në skandalin që solli rrëzimin e më pas arrestimin e ish-presidentes së vendit, Park Geun-hye. Numri 2 i Samsung Electronics nuk e ka pranuar asnjëherë se është përpjekur të sigurojë favore politike. Menaxheri prangosur në muajin shkurt akuzohet se i ka premtuar apo mbase dhe derdhur në llogari 38.3 milion dollar mikeshës së Gusht dhe më të besuar të Park, Choi Son-sil, në këmbim të një vendimi të favorshëm për bashkimin e dy degëve të Samsungut. Bashkimi do të kishte lehtësuar rrugën e Lis për të marrë kontrollin e plot të konglomeratit nga babai i tij. 30 vite pas dënimit me vdekje, një Amerikan supremacist i djathtë u ekzekutua me një koktejl helmesh. Ai është i pari personi ekzekutuar që kur Florida riktheu dënimin me vdekje. Mark Esej është i pari personi bardhë në historinë e Floridas i ekzekutuar nga shteti për vrasjen e një personi me ngjyrë që për i vendosjes së ndëshkimit kapital në 1976. Supremacisti dënuar përpara 30 vitesh u bë gjithashtu i pari mbi të cilin provohej një koktejl i drogave të përdorura për dënimin me vdekje të burgosurve në SBA. Mbi 53 vjeçarin rëndonte faji 2 vrasjeve të kryera në Jacksonville në 1987. Juria së kohë doli në përfundimin se Esej kishte qelluar për vdekje me armë zjarri viktimat e tij, afroamerikanin Robert Lee Booker dhe hispanikun 26 vjeçar Robert McDowell pas komenteve raciste të lëshuar në drejtim të tij. Mbi McDowell kishte shkrehur 6 plumba pasi kishte kërkuar shërbime seksuale, duke menduar se ishte femër, ndërsa më pas kishte parë se në fakt gjendej përpara një mashkulli. Për gjatë 4 dekadash 20 persona me ngjyrë janë ekzekutuar në Florida për vrasjen e viktimave të bardha. Ekzekutimi i Esej nisi me administrimin e etomidate, një element anestezik i papërdorur më parë në situata të tilla në Shtetet e Bashkuara. Ai do zvendësoj midazolamin e braktisur për frikës se shkakton vuajtje të panevojshme, por kritikët nuk vonuan të hidhen në sulm me pretendimin se autoritetet përdorën 53 vjeçarin si kavje. Skënderbeu arriti dje suksesin më të madh të historisë së tij duke mundur Dinamon e Zagrebit dhe duke u kualifikuar në fazën e grupeve të Europa League. Sot korçarët mësuan se do të duhet të përballen me Partizanin e Beogradit dhe Dinamon e Kievit, dy ekipe me shumë histori, por edhe me ekipin e Young Boysit të Zvicrës.